Ndërhyn me mik nga çdo parti për një punë, ish deputeti e Partisë Demokratike i kthehet keq Artan Lames. Ja pushtimi, disfat e plot trajtimi pronës në Shqipëri dhe propaganda Rama Lame në media. Pas 6 vitesh drejtimi ku me të njëjtin nxitim e gllabërim ndaj pronës publike, e kanë trajtuar edhe pronën private të qytetarit. Sot ju thon atyre se na duhen tani edhe në vazhdim specialistë aft. Kjo qeveri ka 6 vite që nuk trajton asnjë pronë të ishpronarëve. Nuk mundet sot të përmendet 1 metër katror e trajtuar apo kaluar me të drejtë pronarëve nga agjencitë qeveritare. Nga ana tjetër kemi sjelljen më të shëmtuar dhe jo profesionale me pronën publike. Në vitin 2013, kjo qeveri gjeti të gatshëm në masën 90% inventarin e çdo prone publike të institucioneve qendrore apo të njësive të qeverisjes vendore. Nga ana tjetër, këto prona kishin referencat në regjistrat kadastral në përqindje të madhe të tyre. Kishte një reform të plot, pronat pyje kullota. Në 2013-ën, ne lam një inventar të plot të pyjeve kullotave, dhe vetëm kërkoheshin disa saktësime në hartë për të përcaktuar juridiksionet territoriale, kryesisht mes njësive. Sot, pas 6 viteve, askush nuk din të thotë se ku janë këto inventare dhe përse nuk ajornohen. Legalizimet janë një tjetër çështje, që përpos disa daljeve mediatike, ku propaganda zë hapsirën kryesore, rezulton që qytetarët vazhdojnë të mos marrin pronë e tyre për shtëpit që ndërtuan me djersën e tyre. Për këtë çështje në vitin 2013, gjetën të plot kuadrin ligjor dhe rruga ishte shtruar me të gjithë infrastrukturën e nevojshme që pritej vetëm shpërndarje certifikatave të pronësis dhe as kjo naturisht nuk u krye nga kjo qeveri. E thënë shkurt, prona në Shqipëri është vjedhur dhe abuzuar, shitur dhe blerë si pas projekteve personale të këtyre qeveritarve. Shembulli këtyre 6 viteve të fundit nxjerr një leksion të mirë për ju. Mos dilni më në media dhe mos bëni propagandë, është koha të ikni dhe të qiroheni nga aty ku keni bërë batërdin ndaj pasurisë së shqiptarëve. Dënimi që i keni bërë vendit me trajtimin e pronës publike dhe private vitet e fundit është më i rëndë se 30 vite dhe pasojat do t'i vuajnë shqiptarët.